Komendet e presidentit Emmanuel Macron se Izraeli detyrohet një rezolutë të OKB-së për ekzistencën e tij. Shkaktuar jo vetëm zemrimin e kryeministit të Izraelit Benjamin Netanyahu, por edhe të kreut të dhomës së lartë të parlamentit francez dhe politikanëve, që përkasin partisë së Macron dhe aleatëve të tij. Deklaratën që Macron dha gjatë takimit qeveritar të së martës se Izraeli duhet të përmbajë rezolutave të OKB-së në lidhje me fushatat e tij në Liban dhe Gaza, pasi vetë ai vend është krijuar nga organizata botërore, duke ju referuar kështu rezolutës së miratuar në nëntor të 1947 nga Asambleja Përgjithshme e OKB-së për planin për ndarjen e Palestinës në një shtet hebre dhe një shtet arab, presidenti i Senatit francez Gérard Larcher e cilësoi ignorancë. Macron ka krijuar dyshime me komentet e tij. Unë them se drejta e Izraelit për të ekzistuar nuk është e diskutueshme dhe as e debatueshme, u shpreh Larcher nga Partia Republikane, së cilës i përket edhe kryeministri aktual Michel Barnier. Larcher vijoi mëtej duke i kujtuar Macron se krijimi i Izraelit nuk ishte ardhur si akt notarial ilegalizuar nga OKB, ndërsa shtroi pyetjen nëse presidenti kishte marrë parasysh deklaratën e qeverisë britanike të vitit 1917, e cila mbështeste krijimin e një adheu për hebrejt, apo edhe holokaustin dhe pasojat e tij. Karoli Jade, një liçvënëse e Partisë Rilindja të Macron, komentet e këtij të fundit i quajti të papërshtatshme. Ta përshkruash Izraelin si një vendim të OKB-së do të thotë të mohosh historinë e popullit hebre dhe lidhjen e tij historike dhe të lidhshme me Francën. Çfarë do të thotë kjo deklaratë? Se OKB mund të zhbëjë atë që ka bërë? A është një paralajmërim? U shpreh ajo në një postim në rrjetin X. Në të njëjtën linjë u shprehen edhe shumë deputetë të tjerë të Rilindjes. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu ndërkohë tha se krijimi i vendit të tij ishte arritur nga lufta izraelite arabe vitit 1948 dhe jo nga një vendim i OKB-së. Mes atyre që luftuan për Izraelin atë vit kishte hebrej nga Franca, të cilët patën qenë dërguar në kampet e vdekjes pasi u shitën nga regjimi kolaboracionist Vichy, që qeverisi një pjesë të madhe të Francës gjatë pushtimit nazist në luftën e dytë botërore, theksoi Netanyahu në një intervistë për Le Figaro, duke akuzuar Macron për mungesë respekti. Por zëdhënësia e qeverisë këmbgulis se komentet e Macron duhet të shiheshin në një kontekst më të gjerë. Ai bërë thirrje për respektim të rregullave ndërkombëtare, të cilat duhet të zbatohen edhe nga Izraeli, theksoi zëdhënësia, duke këmbgulur se Macron ka qenë në krah të Izraelit dhe popullit izraelit që nga sulmi ndërmarr nga Hamas ndaj atij vendi në tetor të vitit të shkuar.